Po kanë edhe me Luizin e Kodosh, domethënë tamam si shok siç pam edhe dia ato klipet e Kodosh edhe afër. Po emri i të dashur Genci, ja dim akoma. Luizit i di mamin, i di motrën, i di Kodosh me bë publike. Po jo jo, në sensin që nuk kjo është një, unë nuk e di 20 veta, po të lutem se po flas me ty të lutem. Pastaj ngel pikë po 20 veta që ishin familjar, se unë nuk e shoh të tifozërinë e madhe të Efit. Tani absolutisht Luizi është lojtari për mua më i miri të gjithë Big Brother-ave një herë, kjo s'ka diskutim. Ka bërë diferencën që nga momenti i parë që ka hyrë aty dhe mbi gjitha na ka mahnitur gjithve sepse ka qenë një ndryshim komplet imazhi. Unë kam pasur si këngëtare kështu që ti nuk e njihje, kam përshtypjen. Jo, kam qenë shumë e vogël. Se ju kem parë Big Brother që as këngët s'ja dinit. Dhe nga ideali mirë që e njihnim shumë pak, doli një unë do them një uragan, sepse të zgjohesh e pari mëngjes, flesh i fundit natën, unë e shija aty nga televizori dhe thua si nuk u lodh ky njeri, domethënë, si nuk u lodh, sepse unë di shumë mirë çfarë domethënë do të flasim për Luizin. Okej, po do flasim. Po Mikela e fundit shumë shpejt. Tani që kur kanë qenë debatet mes Efit dhe Oltës, unë nga jashtë shikoj Instagramin e Efit, shikoj komentet dhe ishin të gjithë komentet Efi finaliste që në atë kohë. Në momentin që Efi ka dalë, mua dhe Joyt na vinin pa fund mesazhet që donin njerëz të ngrihen në protestë për të rikthyer Efin në shtëpi dhe na dërgonin video nga Big Brother i jashtë. Shiko, ky personazh është rikthyer prapë dhe ky ka fituar. Okay. Pse nuk duhet të kthehet prapë? Pra, ai nominim që ju bë Efi dhe nga jashtë u pa si pa drejt. Normal që ikëm me pushime, se askush nuk e mendoi që do ndodhte ky rikthim. Dhe në momentin e parë që janë njoftuar, patjetër që do pranonte dhe do ta provonte veten sërish brenda. Kështu okay. Që nuk e shikoj as pak të pjesën. Okej. Okay. Olta shumë pushimet. Pushimet nuk të ndimojnë që ti të vishë e freskët. Okay, po pushimet të ndimojnë që ty të të priten fijet.